dashurmitemi, nuk e di se sa i njihni këtë lloj specieshi, sepse jeni mësuar me të parë i rikin e detit në përshkëmbinj apo në për vende shkëmbor, ndërsa ky lloj është i rikin i detit ranor. Ky nuk rrin në shkëmb, por rrin në territore ranore. Dhe ky është mjaft i freskët sa po dal nga deti, dhe unë po ja tregoj, po i mbaj në duar me delikatese. Gjembat e këtij riqi janë shumë delikate dhe prishen. Për t'i parë si specie, mund vini t'i shikoni pranë koleksionit të natyrës në Divjak, edhe do t'i shikoni më qartë, më bukur, më të pastruar, pra do t'i dhe ekspozuar në koleksionin natyror të Altinit. Pra këta janë dy riqa deti ranor, dhe gjendën në bregdetet ranore, nuk gjendën nga Vlora apo nga Saranda, por nga teritori nga Zvërnecje deri në Velipoj. Mund të takohet nëse ka shansë, por shumë i rallë, shumë i rallë. Pra këto dy janë individet e jetur sot pranë bregut detit.